Kjo është vitamina që pengon rënjen e flokëve. Rënja e flokëve është e lidhur me shumë faktorë si që janë trashëgimnia dhe statusi hormonal. Prandaj, nuk është e mundur të propozohet ekskluzivisht një zgjidhje apo metod për forcimin e flokëve pasi faktorët e dobësimit të tyre janë të shumtë dhe të ndryshëm. Megjithatë, nëse duam të fokusohemi ekskluzivisht tek ushqimi, duhet të theksojmë se është vërejtur se rënja e flokëve është e lidhur me mungesën e biotinës. Biotina, e njohur edhe si vitamina H, H do të thot flokë dhe lëkur, në gjermanisht është një vitamin B e tretshme në ujë. Përdoret në shumë procese metabolike, si tek njerëzit ashtu edhe tek organizmat e tjerë të cilët lidhen me përdorimin e yndyrnave, karbohidrateve dhe aminoacideve dhe është i përfshirë në sintezën e proteinave. Mungesa e biotinës mund të shkaktohet nga marrje pamjaftueshme nëpërmjet dietës ose trashëgimisë, nëpërmjet çrregullimeve gjenetike që lidhen me metabolizmin e biotinës. Mungesa subklinike mund të shkaktoj simptomat lehta si rallimi flokëve, thonjë të brisht ose skuqje të lëkurës, zakonisht në fytyrë. Në të kaluarën, rekomandohej përdorimi i shampove dhe gjelit të pasura me biotin, por më pas preferoj marrja e biotinës nga ushqimi. Ushqimet e pasura me biotin janë arrat, produktet e qumështit dhe e verdha e vezës.